Të martën bëhen 20 vjet nga dalja publike e ish ushtrisë qlirimtare për Preshev, Medvegj e Bujanoc. Dy dekada pas kësaj lufte, veteranët dhe qytetarët të luginës e Preshevës ndjehen të pakënaqur me procesin politik dhe gjendjen e shqiptarëve atje. Veteranët e UQPMB-s u ndoqën e u gjykuan nga qeveria Serbisë, ndërsa nuk gjetën trajtim në Kosovë e as në Shqipëri. Marrëveshja teknike ushtarake e Kumanovës në vitin 1999 i dha fund agresionit shtetëror jugoslav në Kosovë. Largimi i aparatit dhe makinerisë policore ushtarake nga territori i Kosovës rezultoi me dislokimin e saj kryesisht në rajonin e luginës së Preshevës. Dhuna e hapur, maltretimet, kidnapimet e madje dhe vrasjet e shqiptarëve i detyruan të rinë tek tushëm të kapin armët në mbrojtje të pragut të shtëpisë. Të martën bëhen 21 vjet kur në Dobrosin doli në skenë UÇPMB, e cila për 18 muaj u shpërnda e organizuar në tri komunat e luginës. Çdo javë apo mos thon çdo 3-4 ditë ata arshin dhe provokoshin katunin tonë. Për atë arsye na jemi dalë dhe ti mbrojmë trevat tona. Se kem amanet për dëshmorëve, kem amanetin e komandantit legjendar të Dëmjeshorit që t'jemi një ditë të zbashku. UÇPMB u pasi shpëtimtare vetë me nderit, morali dhe dignitetit kombëtar. Ajo u formua dhe u konsolidua në çdo cep të luginës. 18 muaj kemi qëndru në rrugën magistrale. Kemi pas shtrirjen prej Preshevës deri në Medvegj. 60% teritori e kemi pasën. Kemi pasën deri afer 4.000 ushtarë, cilët kanë qenë vullnetarë për gjithë trojev shqiptare. Dhe kemi bo një luftë shumë të pastër. Ndërsa Serbia para turistisë ndërkombëtare pranoi marrëveshjen e Konçulit, amnistoi veteranët e UÇPMB-s, ajo nuk i qëndroi marrëveshjes. Serbia nuk e mbajti premtimin e dhënë karşı ish ushtarëve të UÇPMB-s, që me kalimin e kohës ajo ngriti akt akuzat pa baza me vetëmin qëllim që ndikoi në largimin e ish ushtarëve të UÇPMB-s nga Lugina. E ish zëdhënës i këshillit politik të UÇPMB-s, Shashir Shashiri, shprej pakënaqësitë e tjera dhe zhvillimeve të ngjarjeve në Luginë. Shqiptarët kanë të drejtë të mendojnë se janë të trajtuar nga bashkësia ndërkombëtare, e cila si ndërmjetësuese në këtë epilog nuk i ka bërë trishtninë e dukur Beogradit. Shqiptarët kanë të drejtë të mendojnë se janë në vazhdimësi të trajtuar nga qeveria Beogradit, sepse ajo nuk i trajton me dinjitet shqiptar, përkundrazi, por me metoda më të sofistikuara të politikës Milosevićit, vazhdojnë të rësnin ndaj shqiptarve. Njëkosisht, dua të shprej mlefin tim edhe ndaj qeverisë Republikës Kosovës, e cila kohën e fundit, duke imituar si mos më keq politikat e reciprocitetit, kryesisht po godet shqiptarët e luginës e Preshevës. Ushtria qlirimtare për Preshev, Medvegj dhe Bujanoc lindi se nevoje patjetërsueshme për mbrojtjen e dinjitetit, moralit dhe nderit të shqiptarve në luginën e Preshevës, ndaj agresionit shovinist të ushtrisë serbe-jugoslave të udhëhequr nga Slobodan Milošević.